قندروا الليزر صوت مليني الله عز وجل نكديت تجمع دشيروي تكشلوي فيتن اذا يو مديسايت برايت بيت الله عز وجل كو الله سبحانه وتعالى ندريتو ذن اثوت ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم اطوارا الم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا الله جل جلال نكتايت مضشتوره idrejtohet njeriu dhe i thot o njeri pse nuk e madhëron Allahun me madhërin që i takon o ju robër të Allahut pse nuk e madhërojmë Allahun xhelle xhelalu me madhërin që i takon atij subhane alam taraw kayfa khalaqa Allahu sab'a samawatin tibaqa a nuk jeni duke pa se Allahu xhelle xhelalu është ai i cili krijoi shtaqije i palë e palë a nuk jeni duke pa se Allahu është ai i cili krijoi tokën Allahu është ai i cili krijoi qiejt, Allahu xhallahu ala është ai i cili vendosi hanën edhe diellin, a nuk mjaftojnë ju robër të Allahut, dielli edhe hëna, a nuk mjafton zemra yte që e ka kriju Allahu xhallahu ala brenda në gjoksin tënd, e që ne ta madhërojmë Allahun te bareke ve teala me madhërinë që i takon. E në ajetin tjetër kuranor, Allahu xhallahu xhelalu i drejtohet çdo njerit për nesh duke i thënë, ja ayyuhal insan ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك او تنيري او تنسان çka të mashtron ti kundrejt Zotit tënd i cili është bujar o njeri çka të mashtron kundrejt Zotit tënd i cili është bujar ai i cili me bujarinë e tij të kroi në barkun e nënës ai i cili me bujarinë e tij të nxori në jetën e kësaj dhunjaje dhe jetove dhe angre ushqimin e Allahut dhe ecën në tokën e Allahut ma gharraka bi rabbikal karim çto mashtron kundrejt Zotit tënd xhelle xhelalu o ju robër të Allahut çka na mashtron ne kundrejt Zotit tonë i cili është bujar e që të shkelim prajet e xhamive të Allahut azza wa jall o ju robër të Allahut çka na mashtron ne dhe çka na pengon ne kundrejt këtij Zoti bujar e që balli ynë të bie në sejdë për Allahun te bareke ve teala o ju robër të Allahut çka na mashtron ne dhe çka na pengon ne e që ne kur ta dëgjojmë thirrjen për namaz Allahu ekber Allahu ekber ti përgjigjemi thirrjes së Allahut azza wa jall o ju robër të Allahut çka na pengon dhe çka na mashtron ndaj atij Zoti i cili ishte bujar na i dha ushqimin edhe pijen pastaj erdhi një moment edhe tha ndaluni nga ankimi deri në mbrëmje për hatër të Allahut azza wa jall e njerëzit thon vallahi dita është e gjatë e nuk ka mundsi e kështu me radhë gjin arsye të cilat nuk do të vlejnë ditë kur do të dalin para Allahut pra çka na mashtron ne që ata agjërojnë për Allahun subhanahu wa taala kur ne dëgjuam Allahun dhe tha ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam o ju që keni besuar Allahu va ka bë obligim agjërimin çka na mashtron ne u robër të Allahut karshi Allahu te madh xhelle xhelalu e që na i dha pasurinë kush prej nesh ka e që në nxjerrën zekatin asaj pasurie o ju robër të Allahut çka na mashtron ne karshi Allahu te madh xhelle xhelalu e që na Allahu subhanahu wa taala ne i ka dhënë të gjitha llojet e pijeve dhe ne përsëri i afrohemi alkoolit çka na mashtron ne o ju robër të Allahut cila është ajo që na mashtron e që Allahu xhelle xhelalu ne i ka bë halal halalin dhe ne i ka ndalu imoralitetin dhe njerëzit përsëri shkojnë edhe bin në imoralitet pse e xhelozoni Allahun pse e hidhurojmë Allahun pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha ya ummat muhammad la aghyar min Allah min an yazni 'abduhu aw tazni amatuhu o ummeti muhammedit wallahi nuk ka më xhelos se Allahu nuk ka më xhelos se Allahu e që ta shefur robin dhe robëreshen e ti se si bëjnë imoralitet Allahu na rujt o ju robër të Allahut Allahu na kryoj Allahu gjellewala në nëzori në këtë jet Allahu na i dha ushqimin edhe pijen por edhe këthimi një dit është e ka Allahu gjelle gjelalu këthim në një dit në të cilë nuk ka dyshim lejse bejnë e kjo o bejnë Allahi të urgjuman do të dalim një dit para Allahu të azze o gjellë nuk do të ketë midis nesh dhe Allahu subhanahu wa taala për kthyes do t'i thot Allahu xhelle xhelalu çdo njeri prej nesh ya abdi atadhkuru yawma fa'alta kadha wa kadha o robim at kujtohet ajo dit kur e veprove kët vepër edhe kët vepër ya Allah o robim at kujtohet ajo dit kur u bë thirrje për namaz dhe ti nuk ju përgjigje o robim at kujtohet ajo dit
kur këtë dorë të cinë ta kryja Allahu shkove dhe prekja alkoholin. O robi im, atë kujtohet ai muaj i Ramazanit që erdhi dhe doli dhe ti nuk u fale për Allah dhe ti nuk agjerove për Allah. O ju robër të Allahut, sot ndoshta dikush tallet, mirë po nesër kur të dalim para Allahut, çka ti themi atij Zoti Xhelle Xhelalu. Erdhi një djalosh një ditë tek njëri prej dietarëve Ibrahim ibn Ethem rahimullahu taala dhe i tha: O imam, unë nuk kom mundësi që t'i lam mëkatet edhe gjunahet. Imam i hoxha i tha: Nuk është problem, bëni mëkat Allahut azza wa jall. Pi alkohol, shko në rrugën e imoralitetit, lene namazin, lene agjerimin, mirë po jepi përgjigje 5 pyetjeve. Tha imam, filloth me pyetjen e parë. Tha, o birim, bëni mëkat Allahut, mirë po ju në tokën e Allahut. Tha, o imam, po tokë është kite Allahut. Tha orbir, i bujsh Allahut mëkat në tokën e Allahut. Tha o imam, bjere pyetjen e dit. Tha o birim, bëni mëkat Allahut, mos ju përgjigj urdhave të Allahut, mirë po mos e a ushqimin e Allahut. Atëra i djalosh i tha: O imam, përgjigj ushqimi është i Allahut, pa i Allah Xhelle Xhelalu i ka dhënë këtë furnizim. Tha imami: O birim, a i bëjsh mëkat Allahut dhe prap shkujsh edhe ash bukën e Zotit? Tha o imam, bjerë pyetjen e tretë. Tha o biri im, bëni mëkat Allahut, bëni gjunahe Zotit, mos ju përgjigj urdhave të ati, mirë po bëni mëkat Allahut Xhelle Xhelalu në një vend ku nuk të sheh ai. Tha o imam, pa Allahu nuk i fshehet asgjë në qiell dhe në tokë, pa Allahu subhanehu ve teala mbi këshillën krijesat që jetë edhe tokën. Atëherë imami i tha: O bir, a i bëjsh mëkat Allahut e Allahut të sheh? A nuk të rrojsh be Allahut? A nuk kimi mbare pre Allahut? Wallahi, nëse njëri është në një mes të natës edhe shef se luon pragu i derës, të rrojsh se t'i kusht ashe duke bë gjuna. Bile wallahi, edhe një kryes prej kryesave të Allahut, nëse është tek dritarja dhe është duke të pa, ke frike dhe të rrojsh. E a nuk të rrojmi be shikimi të Allahut asë u gjelë? A nuk të rrojmi pra ti i cili na ka kriju Xhelle Xhelalu? Tha o imam, e ku mund t'i fshehemi Allahut? Tha o bir, pëpse i bëjsh mëkat Allahut kur nuk mundesh t'i fshehesh ati Xhelle Xhelalu? Tha o imam, bjerë pyetjen e katër. Tha o biri im, bëni mëkat Allahut, mirë për kur të vjen me leku i vdekjes, thë ndalu, unë ndë nuk jem pëndu, të pëndohëm njerë, të filluj të falem, paset të vdes. Tha o imam, për vdekja kur vjen nuk mund të shtihet për edhe një moment. Ashtu si shtot Allahu Xhellahu Ala: Fe idha jaa ajaluhum fala yastakhirun sa'atan wala yastaqdimun. E kur ndonjëri prej tyre i vjen ejeli vdekja, ata nuk mund ta shtin atë edhe për një çast dhe një moment. Atëherë imami i tha: O bir, a i bën mëkat Allahut dhe kur të vjen vdekja dhe kur të vinë melekët e Allahut që të ta marrin shpirtin, nuk ke mundësi ta largosh atë për një çast? Tha o imam, bjerë pyetjen e pestë. Tha o biri im, kur të vjen dita e kiametit, e kur të dalin para Allahut azza wa jall, e kur Allahu subhanahu wa taala ti urdhron rojtarët e xhehenemit zebanit dhe do t'ju thot: O ju melekët e mi, filanin merreni dhe shtini në xhehenem. Thuaj Allahut azza wa jall: Ja Rabbi, nuk do të shkoj në xhehenem. Tha o imam, pa kundërshtohet urdhëri Allahut. Tha o biri im, nuk mund ta kundërshtosh urdhrin e Allahut në dunja, në ahiret. Pse e kundërshtosh urdhrin e Allahut në dunja? O ju robër të Allahut, toka është e Allahut, ushqimi është i Allahut, jemi në mbikëqyrjen e Allahut, këtë shikim na i dha Allahu, këtë dur na i dha Allahu, këtë zemër na i dha Allahu, këtë shëndet na i dha Allahu, këtë prindër na i dha Allahu, këtë fëmijë na i dha Allahu. Pse? Pse? Ma gharrakum bi rabbikum karim? Çka na mashtron kundej këtij Zoti i cili është bujar natën edhe ditën prej bujarisë së tij na jep? Ai kujdeset në momente dhe në çastet kur ne nuk kujdesemi. La ilaha illallah. O Zot, falna dhe mëshirona për mëkatet dhe gjunahet dhe mosbindje që kemi ndaj teje, ja Rabbel Alamin. Deri kur, o ju robër të Allahut, deri kur e ti thomi një ditë Allahut: O Zoti im,
ku marsët në ruku edhe në sejde, që të të gëzoj ty, ja Rabbel Alamin, ilumja ilumi që e gëzon Allahun, lallah e sheddu farahem i të ubeti abdi, wallahi, Allahu Gjelle Gjelalu, gëzohet me pendimin edhe këthimin e robit e kallahu, më shumë se sa gëzohet baba kër i vjen djali për gurbeti, po wallahi, Allahu gëzohet, Allahu të donë, Allahu kërkon që ti t'i kthehesh ati, e Zotin Gjelle Gjelalu, ishpalli Davudit a.s. dhe i tha, o Davud, po ta din më katarët, se sa unë përmallohëm për ata, ata do t'kishin vdek për përmallimit për mu. O Davud, po ta din gjunahqarët, ata që moti se kanë shkit pragun e gjamis, se sa Allahu Gjelle Gjelalu përmallohët për ata, vallaj, ata do t'kishin vdek për përmallimit për Allah. O Davud, kjo është përmallimi im për ata që më bëjnë mëkate, po si është përmallimi im për ata që i bëjnë sejdë Allahu Gjelle Gjelalu. Ja ku jenë këto ditë, o ju vëzër, ja ku jenë këto ne të këti mujtë të madhërishëm, zbret Allahu Gjelle Gjelalu, ja Allah, zbret Allahu te bare kjo o te ala, me madhërin dhe qenjen e ti bujare, në qilin e partë të tokës, në kohën e sifirit, edhe thot, helmin mustaghfiri fa aghfira leh, a ka kush që do në të kthejet e unë të pranoj atë, a ka kush që pendohet dhe unë të pranoj pendimin, a ka kush që do në të bëhet pishman për atë jetë që e ka kalu dhe t'i kthejet rrugës Allahut e unë të pranoj, helmin da'in fa u gjibe leh, a ka në jetë që lutet e unë lutjen të pranoj, a ka në jetë të sëmur e që unë të shëroj, a ka në jetë të varfër e që unë të pasuroj, o juro për të Allahut, wallahi jenë dit të mëdhaja, por edhe jenë net edhe më të mëdhaja, andaj të shfizëm këto dit o juro për të Allahut në gjërim, e këto net duke falë namazin e teravis, duke i bësë sejtë Allahut a zogjel, pastaj edhe duke i bë lutja ati në kohën e iftarit edhe në kohën e sifirit, dira Allahut a zogjel është e qelët, e hapët, a i subhane vë tala gëzohet me ne, andaj luteni Allahun, luteni Allahun, për të mirat e dunjas të juj, dhe për të mirat e ahiretit tonë.